Përshëndetje. Departamenti Amerikan i Shtetit dhe Bashkimi Europian kanë dalë hapur kundër nismës së qeverisë të paraqitur si parket kundër dezinformimit, për të cilën është ngritur edhe një komision i paligjshëm parlamentar. Partia Demokratike e përshëndet qëndrimin e partnerëve ndërkombëtar dhe ritheksion se nuk është më shumë se sa një përpjekje e Edi Ramës për të goditur median antiqeveritare. Për dijenit publikut, shumica socialiste ka kaluar në parlament pa votat e opozitës, pa mbështetje në organizatave të medias, si atyre lokale, ashtu dhe atyre ndërkombëtare, dhe në kundërshtim me direktivat e Departamentit Amerikan të Shtetit dhe Bashkimit Europian, një aneks të dhunës qeveritare kundër medias dhe zërave të lirë që ata e quajnë Komisioni i Dezinformimit. Kundër kësaj sajese autoritariste, kanë reaguar të gjitha shoqatat e medias, vendase dhe të huaja, nga rrjeti Save Journalists e deri tek Këshilli i Medias. Faktoje.al, një portal i fact-checking, i ka kërkuar Këshillit të Ministrave të njihet me memorandumin e bashkëpunimit të firmosur mes Shqipërisë dhe SBA-s, ku ky komision pretendon se është bazuar. Qeveria nuk ka kthyer përgjigje, edhe pse kanë kaluar 30 ditë nga kjo kërkesë. Ndërkohë, Departamenti i Shtetit Amerikan ka reaguar më një herë pas kërkesës së Faktoje.al, duke kërkuar dialog gjithëpërfshirës. Ne presim një diskutim me një bazë të gjerë me të gjithë shqiptarët, thekson Departamenti i Amerikan i Shtetit. Krejt në të kundërt me çka sugjeron Dasht dhe BE, shumica socialiste ka miratuar e vetme, pa dialog dhe pa transparencë këtë komision. Partia Demokratike kërkon tërheqjen e menjëhershme të shumicës dhe shkrirjen e komisionit dhe rithekson nevojën e përfshirjes së aktorëve të tretë, brenda dhe jashtë. Nëse kjo nuk ndodh, deputetët e Edi Ramës do të targetojnë të gjithë zërat dhe mediat e lira që nuk paguhen nga qeveria, duke e rritur kështu si kërcënimin për lirinë e shprehjes dhe duke rrezikuar procesin e integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Pasi dështojnë në përpjekjen për të kriminalizuar shpifjen, e cila është dekriminalizuar në vitin 2012 me paketën famkeqe anti-shpifje të përpara disa viteve, dhe pasi u ndesh me murin e ftohtë të reagimit kombëtar dhe ndërkombëtar, Edi Rama ju kthehet sot përpjekjeve me anë të Komisionit të Dezinformimit. Sërisht, ai do të dështojë. Është qesharake kur e njëjta qeveri që lejon naftën dhe mallrat ruse të kalojnë në portet shqiptare, pavarësisht embargos së qartë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian, bën sikur shqetësohet për dezinformimin rus. Faleminderit.